Ish ambasadorit diplomatit në karrierë zotit Jorgji Kote, cilin e kam në lidhje të drejtë për drejtë nga Brukseli, për të marrë prej ti një mendim. Në fakt, si e ka parë deri tani Brukseli këtë situatën tonë në Tiranë dhe si mendoni ju, i shkoi vërtet vula të zotit, siç komentohet nga deputetët mbështetës të zotit Berisha? Faleminderit zotë nderuar për fjalën, po me thënë të drejtën pas dy gazetarëve të shquar vërtet si El Murati, miku im, dhe Agens Burimi, e kam të vështirë të flasë për çështjet e aktualitetit. Por nga pikpamja e si diplomat kam qenë në Bruxelles, Berlin dhe gjithë, do thoja që kjo ishte diçka e mirë, është një veprim pozitiv, pra që them do vlerësohet nga diplomacia ndërkombëtare, radhë parë nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Bashkimi Evropian, sepse i shërben gjallërimit, forcimit real të opozitës. Aq më tepër që pajtohemi Burimin dhe me Muratin, do të thotë që deri tani masat e ndërmarra, qoftë nga Shtetet e Bashkuara për Nongrada, për Berishën, e gjithë të tjerat, në vend që të jep një rezultat më të mirë për të forcuar demokracinë në Shqipëri, për të forcuar qeverisjen e mirë, kanë patur efekte kundërt. Pra, majoranca, me gjithë se ka pas dhe i ka të gjitha pushtetet në dorë, nuk është se ka bërë, ka vepruar më mirë. Pra, nuk është se ka pengu opozita apo partitë të tjera. Shikoni raset e korrupsionit, skandalet të mëdha, naturisht pa mohuar ato arritjet, sidomos në çështjet real politike. Por sot, sidomos pas zgjedhjeve të Bashkimit të Parlamentit Evropian, Evropa dhe Amerika do t'i kushtojnë shumë rëndësi forcës të demokracisë, të shtetit së drejtës, në mënyrë që lider autokrat, despot, të mos abuzojnë me favore apo me veprime të ndryshme të real politikës për të dëmtuar demokracinë. Kështu që do thoja, kjo ishte një mas e prishme, shkoj të vëndidur dhe uroj që t'i shërbej forcimit të opozitës, sepse nuk mund të hymë as të bëhe, as të zhvillohet shoqëria pa një opozitë fuqishme dhe pa një klim të vërtet bashkëpunimi, konsensusi midis opozitës dhe majorancës, e cila faktikisht mungon dhe është e tepër që u të zgjatëm në këtë pikë. Ne kuptoj, ju falenderoj për mendimin që dhatë për këtë çështje.